A imagjinoni po zhvillon takim tani me Metën në Seli. Dëgjoj, në ti po ti ishte një qytetar i thjesht dhe të kërcënonte spakun, të kërcënonte prokurorin. A do sillej kështu prokuroria do e linte të lirë me detyrim për paraqitje? Çdo qytetar i thjesht i Republikës Shqipërisë, nëse do kërcënonte prokurorët, do shkonte në kokrët e burgut në arrest. Tani vet publiku ta shpjegoj pse prokuroria e lë ende të lirë dhe sot Shqipëria është peng i parlamentarizmit të një kaosi total të cilën shfrytëzon mbështetjen e Edi Ramës. Se gjitha kjo situatë ndodhë se Edi Ramës i intereson një Sali Berish kaotik, anarkist, deri në zgjedhjet e 2025-ës, që t'i thotë Amerikanëve dhe BE-s, zgjidhni tani, mes meje, si Edi Ramë, apo këtij Sali Berishës që është lider i opozitës. Edi Rama është sponsori kryesor i një Sali Berishe të lirë politikisht dhe lider i opozitës shqiptare. Rama ka interes që Meta dhe Berishën tjenë aty përballë përjetësisht dhe ta shtyjë me rakapjekthi deri në zgjedhjet e 2025-s. Kjo është ka vetëm një emër, Edi Rama. Edi Rama ka interes që të jetë kjo situatë parlamentare. Po takohen në këto çaste dhe janë duke zhvilluar bisedën e tyre brenda selisë së Partisë Demokratike, Meta dhe Berisha. Për çfarë vlen këto takime? A janë këto në lidhje me vjushmërinë e aksionit mes tyre? E të mërshme. Në cilin vënd planetit, në vitin 2023, pin kafe dy politikanë, të dy të pandehur, të dy me 5 dosje në prokurori, kanë parku makinat të për para zyres dhe gjithë mediat aty dhe ju më thoni, tani a ka njëri që të thotë që mediat janë kundër këtyre dyve. Edhe një kafe që pinë me njëri tjetrin, janë të gjitha kamerat live. Çfarë lajmi përbëjnë? Për çfarë do që të takohen ata? Ata takohen çdo ditë se janë dhe komshi. Të dy vilat i kanë gjitur në gjirin e Lalzit. Ata çdo ditë janë me njëri tjetrin, online, telefon. Për çfarë përbëjnë lajmi? Për mediat shqiptare, për 50 televizione dhe 900 portale, të cilat po t'i hapni sot në internet, tani në këto moment, thuat, e fundit e jashtëzakonshme, Meta takohet me Berishën. Se ku është lajmi këtu? Së bëm për shtypje fare? Vetëm media shqiptare mund... Po çfarë, për çfarë të më bëj për shtypje se takohen këta dy njerëz? Më është vjushmëria e aksionit, një ditë më përpara, parlamenti ishte në kaos. Okej, do që të ndroj temën, do që të ndroj temën. Po mi më, shqiptarët po përbalen me rritin e qmimit bukës. Pa. Shqiptarët po përbalen me të rritin e qmimit nafës. Që intereson, thua që takojt me të në Berisha? Shqiptarët po përbalen me rritin e qiras. Nuk blinë do të një shtëpi. Po më falë, po qëfar i ha menderja shqiptarëve? Pse po pinë kafe, dy njerët cilët kanë vdekur politikisht. Dhe unë refuzoj të përgjigjem se nuk mund t'i faktorizoj këta dy njerët për të gjë. Ndoshta po planifikojnë protesta, o pra dhe ta bëra pytje, në? Unë mendoj personalisht, pyesin njëri tjetrin, a ka ndonjë tërheq çfarë i ka thënë amerikanët Altin Dumanit dhe 20 prokurorëve të cilët janë sot në departamentin amerikan. Dhe bërë mirë që kalove tek ajo temë, se në fakt më intereson shumë di mendimin tuaj. Do të jenë takime të rëndësishme, deri tani janë zhvilluar një pjesë e tyre, ka të tjera të parashikuara në agjendën e prokurorëve të SPAK-ut. Çfarë mesazhe shpret të marrë Dumani nga SBAT? Mesazhi ka qenë publik, frymëzimi i dhe inspirimi i SPAK-ut, prokurorisë speciale, për vazhdimin e procedimeve penale për ata të cilët janë konsideruar të paprekshëm në Shqipëri. Të paprekshëm në Shqipëri, deri më sot, janë konsideruar tre persona. Edi Rama, Ilir Meta, Sali Berisha. 3 milion të tjerët janë konsideruar të prekshëm. Pra, kush di anglisht dhe kush di të flasë dhe pak Shqip, i kupton Amerikanët shumë mirë se çfarë konsiderojnë që kanë mbështetjen Amerikane, Altin Dumani dhe 20 prokurorët për arrestimet dhe procedimet e politikanëve të paprekshëm dhe peshqve të mëdhej.